Në ditën e 6 të protestës së opozitës në bulevardin Dëshmorët e Kombit, qytetarë dhe aktivistë u bën pjesë e një bashkëbisedimi për debatin më të madh për Durrësin, ndërtimin e veljerës në zonën arkeologjike. Është një VKM e cila thotë që në objektet e rëndësisë të veçantë kulturore historike nuk mundet të ndërtohet më afër se 200 metra, pra është një zonë tampon deri në 200 metra. Në këtë moment që neve flasim, projekti i shkon 20 metra larg torës veneciane. Me thënë drejtën, në Durrës aty i pëlqen që ta thrasi Napoleoni. Napoleoni i famshëm. Por unë i them që me këto veprime që i po bën, do mbahet mend si Neroni i Durrësit. Po shkatëron qytetin, po shkatëron arkeologjin, po shkatëron ekonominë. Si profesor, Van Gjushit i kam vën not mbetse, kam mbetur në klasë. Po. Dhe gropa që po hapë së fundi, që ka hapur së fundi, do tjetë gropa e ti politike. Kreu i opozitës theksoj se rëndësia e votës e lirë dhe të ndershme përforcohet me shembullin e Durrësit. Për denoncuar dhimbjen e madhe që ky qytet ndjen, sepse ka lënë peng i bandave, ka lënë në mëshirën e bandave të cilat kanë emëruar në kryet punëve Van Gjush Dagon si përfaqësues dhe si menaxher të punëve të pista të krimit të organizuar. E kanë emëruar Bashkë me Edi Ramën për të shërbyer interesave të tyre. Dhe prandaj sot Durrësi është një qytet ku papunësia është ndër më të larta në Shqipëri. Prandaj Durrësi sot është një qytet ku shëndetësia është për tokë. Prandaj Durrësi është sot një qytet ku nxënësit studiojnë në kushtet mjerushme. Të gjitha këto janë derivat i zgjedhjeve të shkatruara të vitit 2015, ku Van Gjush Dako me bandat mori peng Durrësin. I impresionuar Lulzim Basha është edhe nga akti i gëvizve të zharzës me udhtimin e tyre në këmp drejt Tiranës. Do t'i mirpresim këtu, këta njerëz të vuajtur, këta njerëz të nëpërkëmbur, të zhvatur dhe të goditur rënd nga arroganca, korrupsioni, papërgjegjshmëria e kësaj qeverie. Sipas Bashës, kjo është një orë e madhe e zgjimit kombëtar, si një vendim i pakthyeshëm për qeverisjet e qytetarëve.